Ekipet e shpëtimit në Indonezi po kërkojnë të mbijetuar mes mbeturinave që digjen dhe shtresës së baltës pas shpërthimit të vulkanit Semeru në ishullin e javës. Vulkani lëshoi re hirin në një lartësi prej 12 kilometrash që më pas mbuluan fshatrat dhe fushat e punuara. Të paktën 14 persona janë konfirmuar të vdekur dhe shumë të tjerë të plagosur. Operacionet e kërkim shpëtimit janë penguar nga shirat e ndendura që kanë shkaktuar veshite toke duke shkatëruar shtëpi dhe rrugë. Agjencia vendase për menaxhimin e emergjencave deklaroi se 56 persona ishin shtruar në spital, shumica e të cilëve me djegje. Streha e emergjence janë ngritur ndërkohë për më shumë se 1300 persona që u detyruan të praktikisin shtëpitë e tyre. Vulkani Semeru ka shpërthyer shumë herë në 200 vitet e fundit dhe është një prej 129 vulkanëve që autoritetet indoneziane mbajnë në mbikëqyrje. Shpërthimi i fundit daton në janar, kur për fat të mirë nuk shkaktoi viktima.